Mashtrimi i këshilltarit të ministres në atë kohë të mbrojtjes Olta Xhaçka u bë publik gjatë periudhës mars-dhjetor të vitit 2020, kur mediat italiane denoncuan skandalin kur ishte i përfshirë Amant Josifi dhe Olsi Rama, vëllai kryeministrit shqiptar Edi Rama. Fabrika e mashtrimit, kjo është ajo që shëndron pas telefonatave që juftojnë të bëni investime online. Kështu u titullua 2 vite më par materiali i mbledhur nga një ekip gazetarësh ndërkombëtar nga 23 vende, i cili arriti të zbulonte mekanizmat e këtij biznesi miliona dollarësh, që forcat e policisë deri më tani nuk ishin arritur akoma ta ndalonin. Milton Group i Kievit operon përmes një rrjeti qendrash thirrjesh, një në kryeqytetin Ukrainas, një në Shqipëri, një në Gjorgji dhe një në Maqedoninë e Veriut. Ka qindra operator dhe në çdo vend Milton Group ka gjithashtu miq, politikan dhe zyrtar të rëndësishëm. Qendra e thirrjeve në Tiranë për shembull menaxhohet nga Amant Josifi, një këshilltar zyrtar i ministrit shqiptar të mbrojtjes dhe partner biznesi me vëllain e kryeministrit Edi Rama. Josifi konfirmon se ka administruar disa call center përpara se të merrte postin ministror, por thot se nuk ka pasur kurrë ndonjë partneritet apo marrëdhënie tregtare me Milton Group. Telefonata vjen në celular nga një numër italian ose anglisht. Nga ana tjetër, një zë me theks të Europës Lindore ofron mundësinë për të investuar në kriptomoneda me mirazhin e fitimeve përallore. Në realitet është një mashtrim gigant, i cili i jep kompanisë një xhiro për 70 milion dollarësh, sipas shifrave të raportuar për punonjësit e Milton Group, ndërkohë që viktimave u kushton humbjen e gjithë investimit. Dhe mes viktimave ka dhe shumë italian, zyra që merret me klientët italian, kishte synime arkëtimi deri në 250.000 euro në muaj. Një mashtrim që nis nga Kievi, më sakt nga një zyrë në Mandarin Plaza, zemra e blerjeve luksoze në qendër kryeqytetit Ukrainas, ku është dhe Milton Group. Fabrika e mashtrimit është një hetim i bazuar në qindra dokumente dhe video të fsheta të ofruara nga një sinjalizues për gazetën suedeze Dagens Nyheter. Dokumente të ndara me qendrën e gazetarisë investigative OCRP u analizuan në Itali nga IRP dhe La Santa.